Në politiqë të sceni Sërbije, imate qëveka ku i vodio penzionere u e thvogunuka, imate që i pipe ma thvogunuka. gjë është e qartë, shikoni, në skenën politikët e Serbis, keni njëri unë që ka u dhehequr pensionistët bashkë me nipin e ti. Keni daci që përgatit djalin e ti për këtë dhe naturisht, kanë sjelë dhe nipin e Slobodan Miloševiç. Pra mund të paramendoni sa shkon kjo, sa që kanë deklaruar që kam për të ngritur për mendore, pra në një piesë kulturore që të Beogradit, Skardalja, rruga e Shkodrës, që do të ndërtojnë për mendore për gjyshen e ti, Mira Markoviç. Una atë isha i detyruar si një politikan që nuk harron shumë let, që e di cili është problemi të dalë dhe të shkruaj se ne, Republikanët, Nëse ndodh një gjë e tjile kriminellve, pasi Mira Markovic ka qenë kriminelle që ka shkaktuar kaos dhe vdekje në këto teritore dhe ka pjatshkitur Serbin, ne kishim thënë se do të rëzonim këtë përmendore. Kjo që farë bën i vica dachic me nipin e Slobodan Milosevic, është pikërisht ajo që e kam thënë. është një tregues në që farë drejtimi po shkonë Serbia. Më besoni dhe po ja tërheqë vërejtje më botës, Serbia është bërë më nacionaliste tani, plotu rejtje, plot politik luftë tani se sa në kohën e Miloševiq. Pra, kur e shikoni sistemin tani që është përpunuar dhe zjeruar ka shumë, është beninje në krasi me Miloševiqin. Keni për të parë që farë do të ndodhë. Këtë pogledate ovaj sistem kërë e toliko se razradi u e dhe që, Ben i në uodnosu na Miloševiće. Vidjet ćete šta će se dešavati.